Metalet e pastra të grupit dytë kanë një shkëlqim metalik. Megjithatë, ata shpejt humbin shkëlqimin metalik në kontakt me ajrin, sepse ata krijojnë një lloj mbrojtje kundër oksidimit të mëtejshëm. Shpejtësia me të cilën kjo dukuri zhvillohet rritet derisa shkojmë poshtë grupit. Oksidet e metaleve tjera alkalinotoksore janë ionike dhe reagojnë me ujë për të dhënë hidrokside. Çumshti i magnezit është një substancë e cila përdoret në medicinë për neutralizimin e acidit kloridrik në lukth. Oksidi i kalciumit të reagon me ujë për të dhënë hidroksidin e kalciumit. Për shkak që është një komponim ionik, tretet në ujë, duke u zbërthyer në katione të metalit dhe anione jo metalike hidrokside. Një tretësire ngopur e hidroksidit të kalciumit e quajtur ujë gëlçereje përdoret për të zbuluar dioksidin e karbonit. Reaksioni kimik që ndodh formon fundërrin të patrëshme të bardhë karbonatin e kalciumit. Miliona ton të oksidit të kalciumit ose gëlçeres prodhohen në mbar botën për industri. Gëlçerja e pashuar, oksidi i kalciumit, reagon me ujin për të krijuar gëlçerën e shuar, hidroksidin e kalciumit, e cila përdoret për të përgatitur llaçin ose malterin, i cili reagon me dioksidin e karbonit të pranishëm në ajër për të prodhuar një material të mirë ndërtimor karbonatin e kalciumit ose gurin gëlqeror. Gëlqeria e shuar është gjithashtu përbërës i qimentos.